Gypat do ju shkojnë deri në afërsi, por vështirëse edhe ngrohja. Punimet që u nisën nga termokosi, nxitën shkollat përreth që të kërkojnë kyqen e të për të shmangur telashet dimrore. Do të na sigurante ngrohje të sigur dhe të mos qajmë kokën ashtu të temi se a do të kemi ngrohje, a do të na pengohet procesi mësimor, a do të shkurtohen orët. Fillimi punëve në lagjen Arbëria po llogaritet mundësi ideale për të përfshirë edhe këto objekte. Nëse nuk e shfrytëzojmë këtë momentum, atëherë kam drojen që do të zgjatet edhe për vitet e tjera. Të njëjtën kërkesë e kanë edhe në shkollën Mehmet Gjevori. Të ngroje tjera me peletat e rëndë du të alëshojmë herët mëngjes, në 5 ose në 4 të mëngjes, të arrim mëngjes të ngrojmë, dhe rritë diku, kurse me termokos do të jetë kritisisht diçka tjetër. Do të bëjmë edhe kërkesën zyrtare për kyqjen termokos. Por as kërkesa zyrtare, këto dy shkolla nuk mund t'i futin në planin e tashëm. Këto dy shkolla janë jashtë kësaj pjese që është tashmë pjese e projektit për zhvillimin e rritjes të ngrohjes, por normalisht se do të kenë përparësi kurdo që do të krijohen mundësitë e reja. Aktualisht në rritjen termokos janë 10 shkolla dhe disa institucione tjera parashkollore.